zor la mădăr. Haide, mă, nena, haide, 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 mă, și mâna alea te. Nu mângeași? Nu mângeași. Cută mocă. Cută mocă, șep fără, șep durmăt, șep fără. Nu mângeași. Ca e minise de plumă de poces. E natuși. Ca pom șteptane. Te vira ea mea. O, a? Cam au mea, unde? Pacola? Spac. Ajutorul, stai liniște. Ajutorul, ce liniște? Ce mănânci de unde? Eu, ce liniște? Ma fără. Cu pășcani mai mă simt ce ne pita, ce vă dă ne pamunci, pita, mi du me dit. Pășcani coș de la. Ce bun. Aplegon nu. Nu aplegon. Tante. Ce e filmare mai. Aplegon nu. Dar am așcu mas poe, me bo shopping. A? Shopping. Slapin! Eu te mami am pușcui, la mama crilea mea. Aia vechi am ieșcut te mama Xena, că am luat pite. Pite? O, pite, a ce? Aio... Pe mine, pite, dar și mă hai că avem un pitea. Aio, mara... El ne pădu pite, pe-mi hoce. Pse pe mine te, muș mă hai că, și e pe mine te, dar și pe-mi hoce. Nu mă cona. E coșu mi spu, e că era stașna cantă. Ane, pare să mă spu eu, te nu mi se aio ne doșe, e mai ce nu ne pide. E da ne o pide eu și cadone. Un pide mi cita. A, să mă zdi să one. E să mă și duia ne pide. Ha? Să mă și duia ne pide. Ce tu ne ho. Eu te chem așit. Mai fala și te. Ti duș mi și pide. Hai, să cam și apă. Mai pide un discam beș. Mi se dăm discam. Hai. Și fa voi pe. Hai. Mă simt bine la spital, de curgea mea când e mea, mă simt și pe doctor, ne și psoi. E pse ai ne, te ata din zon de șcambea. Da, și pe eu te șpa ajut eu. Știi, te mole! Ești că și te șe, că ăștia năște, eho. Ha! Ok, na, po, ițem, se cita știi, am atat un aprit, familia e mea, curt vină. Ce nu ne pite, s-a problemă? Ne șem că ne-a zis. La și pite ne-a mie, dar mă șme gig. Pa și eu, e lute, mă, ești. Ta, pe shka guem t'u me shit pita? O, dhe më lov! T'i me shit pita? Mi shte ma shoqin? Ko, nxhe e shoqin? E vezhe gjem i shtu, shtu me nxhe. N'kam shi përfan. E, halo! Shata e mirë. A e mirë. Shish hali e lo kjo nesh. Qa i bone mërdjallin? Pse mërë po shtrëndhun? Jo me shko shtë e lo në po. Stop dezinfektimit na i moshkyre. Uite, mă șervoite. Mă iau la bun. N-ai ca nu ori dintre, pocă. Ce bă, n-a venit? Hai, ce da, ce da, ce bă, că mi-au luat lele uine, trei. Rândă ce te, mă șerm și vede n-ai ca. Iașe, culpă bună e mire, bă, merg din ceof, mă nu? Aș pe mine veș. China veșcu, ce da, așa, bă, e duplit familia e mea, alu. Hai, merg, ti veșit pită, ce-o veșit pită? Mă, pe unul, mă. Ti nu-și mi-ai șit pite, unde pot du pite? Nu-și mi-ai șit pite? Unde pot du pite? Nu-și mi-ai șit pite? Vise dhe njerë ma hen, ti mu ku më ta kuput. Shoj, më shem falë kërë me kështë. Mi po ta bërë, aba, ti du-și mi-ai șit pite, ti ku e njës ti kusja. Ku e njës tash? Hajde poshtë. Ma u morën, dhe lujnë, e ka bësha du-sh, ma gënë një nada me ty, hajde. Hajde dhe, mështë, شنیم شو مهونه بیش همبریخه مهونه شی لوست همبرگر ها کیست بیش کیست مکرانش آبی بون آبی نبوده بون منه
e bune. Po ju hapin e parë kështu, po hapin e parë mbite. A, mbite, po. Se nuk është që zdi, o na, ty një, di krejt, krejt i di. Po vish po kam qërë tradicionale, mi mësu që. Po që që një mësuje. Si ju të një herë. Se tash, të një herë kërim kënën e vogël, merë ke nona e me ma bëjke fat, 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 isha e vogël, të ke hajde me të mësu me bo bëk, se ki me shku të burri, hajde me di që është me bo bëk, me di do adete. Ta shtine, unë jam qika, unë duhet burri, thirë në telefon me ta bëju, të shpia, e me pak voj, e qëtë në tepësi, e shën të e shpërndohë me që do që shtetë, ka dalë dohë dhe shizuj, nuk e ngut, e sepse gatimi bëhet me dashëri. E peshe? O, e shpera hop mirë. Po, përkaj. Moje që do. Po. E merë një pit. Edhe që qështë. Pulaka pita. Ha? Pulaka. Nuk lovit pita. Shorojk, po pej vujit, duke që pulovit. Okej. Tëni e merë kërqin. Kënë që abadur. Apo më quhash? Apo të vëqu? Jo, shpëdu. Se kështë e habit receptin e ratimit. E qëtë edhe një tjetër, për e qëtë kontra. Që shëtë edhe që të onash, ja këtan qërë. Hem! Dhe të me qitë në i sen. Ha? A dhe të me qitë? Të kështë kështë? Pa, jo. Duhet me qit, po që ta shi qash? Ha? Se duhet me qit dvojnë. Për ti për dhe pështir. Kësh hajtë, ti po një tube. Ku e këm po? Jo, kësh me pite. Me pite. Shka. E pse po drive ndurët, ha? Në shenë, do t'hice. Po edhe, edhe pak. Edhe pak, hice. Bravo, bravo, bravo. Po qa piranën? Apo desha? Hajde te prova që po desha. Jo, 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 ne po kanë qefti! Ti ma e mesh me, hajde. Oj, për gjull! Hajde, ti ma e mesh me, hini te, hajde. Qa bashk po du me të po qështë? Po s'kam qef mu të përzja. Jo, jo, përzimu, jo, përzimu. Hajde, zemër t'kam, bashk dobe. Jo, jo, bërë posh, alloj që e bënd, ti bashk po du me të po qështë. Kur i jetë amë sa ongër, pinu se vetë mija kështët. Hajde, kina ongër për mija. Hje, vim kuk kështë vitë. E, më falë, më falë, më s'ki më shku për mbromet ma të uresh. Una, jo, e kom kërë. Qka për e lidhe këto fljak? Jo, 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 jo fljak nuk i lidhe. A ty për të bim fljak nga për bëka? Ja. Që është jam e që tri herë më të ofër. Unë i kam fljak të original. Me lësh për bëgjë, se për më del kimi a zezë, vesh të i kimi a zezë në rëftare. Tuat janë. Shëndë mirë, dësh me lidhe fljak me të. Qa ka me bua tash, më s'm Jo, për dollë, jo, petën kime a qitë, petën! Sa peta do t'me qitë? Pesh! Qështu, a? Cik ta? Po, pesh të upa, të një qëtë hoqë, të një pesh tjera për mi. O, shë e dhejtë, të një hoqë, të një dhejtë. Ku jëmë së ulonë, hajtë kalëzëm pak për të një herë, që shë keni qitë pite, që shë një bëvash, sa pite i keni qitë? Të një herë e kene e tunë, Kërshko pëllë kërë si shane. Se shumë ka bita jo kërë, vishë shku të nona vetë, jo shë. Ja, unë kam qipë, prapë se prapë dëshysh du. E, të në herë, na kena jetu ka la blak. U që kërë? E jena kena jetu ka 15-16 vetë, harove mja ullë ato, edhe më vishëta shëtari kujtej. A, së cilën duhet a? Po, shë cilën. Edhe me vaj, shë kërë. Këta bdenjë, bre? Ja, shi në vaj, jo, e bënë që kam qefë të shpisë. Na këna e tu shumë veta me një shpi. Pesh me, gjasht e më dhe shpi a vogër. Dash një në këna post mollë. O që eshim na gratë, me gatu, me gëzim për i bura. O që eshim here. A e kanë dreshë shtë të të? E, vëshë me të një. Ku më një kesh, fa viti lindës mu. Në dhe gjasht. A, jash, për një shëtë e rejë. Kështu atë dhe në baramë të. Je kabriolet me klim. A në ramë. Pastaj? Pashtaj, ma gjoll më re, adje ka përbërë. Që e ma gjoll, ma gjoll? Jo, jo, shi, e ashtë e ki parë petat. Dësh mja. Kuza, qa? Përdoja, petat. Përdoja, se o myta të thunë që 7 herë. Bëzgjotit e unë këto thaj. Qysh me shtë thaj e të ma bo bukena? A, me një kyrë. Po shbojt me re buka me këto thajte. A, të unë honën me të të mishin, më re. Që po dërt?
Smesin jo jo se i pastrojmë, shkoj ekstra i pastrojmë. Që është mere me të në këtë hajti? Hajt se takon edhe ma fort! Mos më lodh! Ba, që del peta e shkyme, që del peta në gjesht. A me qit mo? Po qita! Hajt që shkë qaketu më kalzu? Qete, pite, qete, qete, shë, mita të tënë, qete, shanë, dune me tënë pesh trupa i qetë. Shkisha free box, ha? Ki qefti mu me, po qëre, qëre, qëre. Po mos e bin kimet. Bin kimet, i lir kimet. A mërë e vesh? Ola, se lir dhe për ty, asë për të kanë shatë, se që shtë po ka qërë. Bashdo e qa këtu filozofu. Po, ke. Raj. Ke shtë kanë gjuhu që shkena jetu në kalablak. E të në shkena qitë në kojdi që shtë që ju treja që që shpëdini. A ke ditë kërë e shku për spare erë me gatu? O, që ti zëjtën ma shumë, që ti zëjtën ma shumë që më... Po mërimesh! Që ti ti ma shumë, vaj që ti! Që? Që ashtët? Që ashtë ti lukë e ngujë. Hajde, që ti ata është harqët? Qa kjo pite është të vlogë? Mu shem të vlogë. Më falë. Shem kjo dhati mu, në në fatja. Gërshu. Vendi, që ti harqët? Pa. A me të tunë pak. Ose tja qësë do gjizë? Ha? Qa që ta, o gjiz? E dita, shë që dita! Hajde, që tja qisen? Hajde, qa këta? Qis. Uhra. Qis? Pa, që është të përë? Që është të, a jem të e po mirë? Pa, jetë, po është mirë? Pa, shkepe, shkepe, pa! Po që e mërë, së si kam një qindu? Pa, më shme që atë shumë që ka dhe pjatë këtë tjera, që rritëm këtu jenë, më që atë që të krejtë këto, hajde. Qkepe tash? Hajde, qkepe, qkepe! Kape me duke, qkepe, qkepe! Po ka dal, ka dal. Ta qkepe gujnë, ta qkepe. Qkepe me dal. Ka me denu zote. Qka me denu, po ne kom ju bonirin këtë shpisa. Pa, bre. Mi pite është dini me qik. Të ne për dëna mu ma shtuna. O, dhe të me vru me kipë. Na dëna me shkunusha, me bo foto. Normal, shatë si jam mu që shtu po më dalë. Pësho, shanë shatën, më ftyrë të alivësha. Ta kësha vinë ftyrë, shfar bure e ki. Mu së fëllë që ashtu për shocin të em? A, më farë. Kësh pëm vjen e purëdh. A të që është tashka? Para një mjetit zotit kësha të treshtu, për t'ka dhe ja, që t'ja petën. Po t'i që adin gjo tjetërve që asin? Që t'ja petën, t'ash tjetërën, që t'ja. Jo, bre, t'ja që është pak, në është i logit ma mirë. A, që t'ja, që është. O, më se... Ti jam drejt që duhet t'ja. Bon mërmo? Ti po më thu mu për thaj e këshire vetë, më shpa prek pite mo. Ani, më shma prek pite mo, që të tash tjetën. Po pre të luj mirë. Hajtë, ti me na helmu. Që sa mirë po di u ne. Ti me na helmu. Ku me mo. Valoj. Ti me di që të helmoj. Ah, pet pite ka me të alo. Alo. Ha. Hej, ka. Fol, fol. Po të të nguj jam. A kem të fol me ty. A kem të fol me ty. Jem të të shkëtu. Alo, përshëndetje, a jena do ki biseduar me emergjensën e Prishtines? Me shpitalin? Po, a kish pas mundësi për një? Për sa pje këtë pitja? 23 minuta pje. A ka mundësi mas një një ure me pru një vetur t'juve në të shpia në në shfat? Po, helmem? Po, është dyjën smu këtë rap të shpis? Nusja? Po, është të dek është? O bo, pëndohet o bo, kaps, jeshe di në ka qitë një pite, në ka treshtu në rabë shpina. Po rënë? Po, në ka marë në qofë, a ka mënësi me prua të veturën për një orë, dy prune. Alarmi rëjshëm. O te, vish pak, në shekëm, këtu, po te, lyja pak me vëjshëm, më pëtë kopë, të pita. Hargjit mërë të qetja. Po ka me li me vëjnë një njërë. Qetja hargjit, qetja hargjit. Në fani, në fani se... Tu ngona për shpeshe gjendje emergjente alarmante. Për një një orë nëse ko mundësi me orë, po. Po, okri, në regull, pa e mdirit. Hajde, hajde, tëmë. Po, qkepe mirë, qkepe mirë, qkepe zote shpjetin të amorë. Kuku për mu që am ka gjithë, kuku për mu që am ka gjithë. Që shka nëse pa ditë me qipitë. Një shpi budollë. Së po në në. Që, e qkyve petën. Po e qkyve petën? A përse qaj bune petës? Ka për ndreshe tash, qyshe qkyve ndreshe. A te kjepi? Te kjepi.
Bërë që ne shkicit, që unë e ula që a mej, e marë, shkoharq, pëse kështet, ka haru më shpendo, shpendona. Ka dole se po kam qenë në mënyrë graduale. Ta shto? Qka ke që kjo graduale, ku jë njës me to? Ku jë një gjizë? Hej, gjiza! Qa mi qi? Ko gjo, që te, në tesha? E kja që të qitë, dësh me qitë pak ma shtrektë. Po më duket, këjto ka më duket që një meje ka të më shku në spital. E vojen, mos dërme e qitë vojen. Po ju, a? A? A, në garan dojtë me qitë vej se kapet. Për një me? Vojen! Po këjt pak i pështjel! Gërgjull ka, e mos dhe më keqë. Gjashtu, jepi, jepi. Qëta shpje, pësa jo sa i shuqë që stem që e kam i të birë. E shkerita, pas ka pas faj. Helmim, helmim. Mirë atash, harqë. Supala, ba. Hajë që shketu më kanë cu për kuen, për para. A më bon mirë për para. Shpërme këto këtë e akon pjatë. A bo më reqite, bo më rapo do më nashmua. Po të apo su një herë. Her ashtu, her kështu, që ashtu. Po ju që kanë shumë që shetu i qiti për laqë. A feshe që tonë e të nëshe, o dhe nuk në derë. Shkepe. Kosh kanë djolli e mërë me shqin nusja. A mi qitë qësina, qa këta? Ma shqin qësi. Ta me lidhisa, qa këta? Pa, qa është? Palo ja. Po më shte palo shumë! A ki pas vjerë të? Pa, palo, qe, ha? A ki pas vjerë? Po, kom posh. Qësh kaleshe me ta? Mirë, kom kalu. A kaleshe sëne me ti shumë? Ja, s'kom kalu me ta. Kom kalu me djolli dhe. Shumë një e poshë, definitivisht. Bol bre! A më shterpiki. A me li me bajt? Pa lyre pak. E ndosh, më shtalin që na i thira në ambulante, në sigurova. Ata për një orë vinë. Pa jo bre, dhe gjullë se mirë del. Mërati që. Pse po ma hum vetë besimin sa janisa? Ma e ku, ku e di? Me besun vetën. Ku e di vetë besimin? Ha? Ku të vetë besimin vetën, ta me kështë. Ah, vetën të në, është dhe. Ja, për diri sa e ki mor një djollë, si djollë i motre shtem të vetë besimin e ki të kërë. Në, zë më kesh. Hajta shë tja petën tjetër. As tja, qës, që ko me qitë shë? Ja. Po lepër se s'po disha as të sen. O ne po di, po po të leo ty me këqysh u shperë, që? Shët. Kjefë zia. Shët. Paloja, bre, paloja, bre. Po pa ishti ti këto... Palu, këtë dur. Këtë dur pa ishti pak me nxyti se lenë. A si vjerë gërgjullë. A u këllë sa është, vaj? E vaj. Okej. Hajde dhe ta është kalzana na i sen, se s'pum rrijet. Qa bëllë me kalzu? Qa dush? Jem të qitë, rëgjigje. Hajde. Nuk u ka qkipet? E jo. U kop. Bravo. Nomen e këbohet. Shesha, me dide, o ne përthem, kuzhina bëhet me dashëri, me parësion. Me qka? Parësion. Po, pasion. Ha? Pasion, pasion. Shesha. Ma u më qëtë. Po ta moj pashtë. Po moj, moj. O zësat bukuri kam të fajta. Ne të shesha? Qërë. Ti. Qa ki? Kuku, a ki të të rëvosh, ha? Ku kam të rëvosh. Qa kjo të rëvosh? Luanishëm. Luanishëm. Si moc për duket. Në luani e shkëti, dhe duf me bërë të një shorë. Dishka që të simbolizën... Hajt, hajt, jepi, jepi! Jepi, mos filozofatët. E tri o që të të filozofonë. Kështë ta ka bërë të rëtërëvojën? Aj, i tatuajave. Që është bërë të rëtërëvojën? E kanë atë si lapë, do më thonë në mënër likur. E ba, nuk heket kërë kja. Vene likur të ka. Po, nuk heket kërë. Kështë e këtë gjithë e këtë që doa? Gjithë e kam që shtoa. A do me ka e shu? Kën. Luane. E me e shana ju të shfarë. Arë. Shështë si që hana. Kja bëshë një shërejtë. Që e të bu? A, du me qenë në restaurante, edhe në që është... Ja, mi e në mund një është ta. Shë në shëpërit. Mi mund në qafë. Shë, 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 shë. A
A e mai normal? Ai ce bardo shenë që është. Po, ajde mërë sa shtrejti ku mblje këtu? Dhe 20 euro. Kush mërë 20 euro? 30. Shqipa që mërë shumë materiali janë? Ej, më shumë shumë dhe bëthëm përta. Ali ma i të njërë bicikle, mama, që që ambi bone? Në, no, shta, shta, ku mbon njërë 30 metri. Hajt, hajt, vazhdo. Tme. Përso bëhet pitje, së dhe shta shka njësë më papu, një. Se dhe që ti me shku të nani, do me shku të nani. Ta shë isha kënë të hongër. Të hongër, me nani. Me nani. Se po shkra ma? He? Se që është të fullë. Që është fa jam që e fullë si me hundë, që është. Se me parros grësht, a zë sa ligin hundë. Që është të nga të e fullin. A me qita shë si, a do të me dalë? Ja, vaj që ti. O zët, që më ka nëmë zëti mu. O Allah, që më ka nëmë zëti mu. Në më shtu kryt bre. Ka me ka ta shë në fare anish. Tu bre. Ani shu që jam shu. Hajde mu, hajde mu, shë shkom vakt, hajde qiko. Hajde qiko, hajde shem kopri uja, hajde. Hajde, graj dube, hec. Hec. Hec, me më kum për Instagram, për TikTok e pore i. Hajde, hec. Qite, qite. Hajde. Alla Ilja ta bëj një pytje. Ja, më shma bëshe po bëjnë pytje për një. Bëjnë. Pse së më dënë? Ha? Pse së më dënë të qysh? Unë prapë se prapë të qysh. Zdi, s'kom ka të qaj, apë du. E jo, të shkiqare pa më doshe. Kom pore, kom shpi. A, kur së më jepe pore? Për në banë që s'jepe, për shkaj ki burën t'ja paj. Po të ty t'kam vjerë, ta kam pak. Ja, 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 sa për mu, me t'pa të dek, unë t'y besh. A mi e brej kum po do të isha të mira, mi e 500 euro. Po, më ne që shja. Haj bre, haj bë në zemrën pat li gjallë. Ok, për vitri ku me t'ja 500. Jo, jo, vitiri ju largë është, co? 500. Qa me bo me, co? 500. Kishe the 5 euro. Ja, 500, 500. A i me dyre më loka që është, i vjullë që. Aha, okej. Okay. Alla i le agati, mo që kjo pite se... Së moj më me të rrë. A pëshën sa të mira këmë qitë të të O Allah! Duhë të më lumëshin. Shëshë, duhë të lumëshin më loj. Mirë të në që këna me hongër. O, i këni mu knaq. O, zëtë kërë që si pites këni hongër. Nuk jetë të shkun të esha, ej, halo! Ha? Si jetë të shkun të esha. Po? E që apë shkun? Që është të këmë ponë, në rejtubë. Ku? Në rejtubë. Retrup. Kur për mi trishon jam duke sta qatë. Ja be. Qa që i kom shumë. A ju në mërgati që e në të në këtu të pijet? Piko pika 5 për njerë. Shumë. U halita. Zbën ka 5, ka një, ka një, duhet. Shumë bre, ka një, ka një, edhe ju në piq të. Nosht. Shumë ju në piq. Pejtë vërë. Për që kanë gjithë kanë bërë shef me poshtë një emision. Shre të gatimi. Ne dim duham dhe ja dalë. Hajde e bujnë një emision gatimi. A e bujnë? Hajde. Dhe të kështë të qipi. Dhe ja pra shikus të ndëruar këtu me vjehren time, jemi duke mbaruar një pite. Me vërtet të dalë shumë e shishme. Po. Ne shdo gjë bëjmë bashk. Po. Shef se ne dim, duan dhe ja dolim. Ja dolim, po. Ne se bashkë, se unë me në shëntime, feminderit, ne gatuem se bashkë në shtepin tonë. I shef se gatimi neve në bashkan. Dhe ne duhemi shumë. Shumë. O se është bukur është duke e bërë këtë pite, me nëzis po pesh që ta shioj. Po shioj. Ja shiko e së nërruar. Ja pra e lyë me... Po me vaj. Me vaj e lyë. Pastaj. Pastaj. I shtohet hargji. Po. I. I. Në të ka. Në të ka. Gjizë. Po, geto gjizë. Geto gjizë është. E kam vjerë në humoriste. Ma shumë kam qefë të bëj shaka, shaka. Kështu tërë ditën kalojmë, kështu duke busqeshur. Të lumë të ra, o zëtë, të gjithë në marrin lakmi. Shkoj me një vlak marketingë. Kape mërë që për t'i shtingu i to, kape të, kape të, kape që t'i vetë. Sa në në duke, a të zëtë i vetë. Hajde, u duke që shtë kitë shitën para kamira, u këshë në natë një t'i ma shpinë e të shojnë, hajde.
Hai să capi ce dă. Ai dat mă bă, pără ca mire, că și n-a duă, că și n-a ce-i mire, și eu, că știu nici, pădeși, și n-a ce-i mire. Am o decizi un pen ceai ce-i înscrii, da? Păi, am ideea, bă, înscrii în record, dar un telefon. Așa-i mie guis. Guis. Te da lău ce nu crește e pe ies. Și îmi pei tot guis. Am ideea, pe une, ia prea nu a fost, știu. Am avut votaș, am avut flet ne urma pacă. Gam, crie ce pite-te, știne în fur. Șase crei, am zis, une pe dar mu mirma de o lintean, de o lina mutrăș, de ca și ne ești, am pun mă da. Păi ta și curt cruit marketingul atunci, adă-mi pot? Cucușu. Marketing. Asta e ze pică în acuce. Bă, ne până așa. Am aici unii pot, unii pot, unii pot. Unii pot. Unii pot. Hai, hai, hai. Ia pra. Și cu ești. Nimic oate ne părfundem. Pă. Ești nepregătite și melet, nu știu ce-a pitântit, dar mă zote și pitânt. Ești negativ și melet, gătim ce mânte gătuhe de niște pitua aia, lehteșești, pără... Ești mușel, ce din, mușel, ce din. Pără, pără, ne gătuhem căștu se boșcu, că ești negativ și melet, pără familie tu aia. Gătu e mine părfundem. Păi, e mi ne prefundem te pite și de ta voi în baș. Loc și-a preferut să șom ăștă și șmea. Șom. Șom. E persoana ce hoi închid pite, nu hoi în buc de-n ditin și chiar t'man me buc. E nu clen mu un tu. Jo. Unde și-a dăme cu peș, mă ta? E șmau mi șmea cu peș. Așa raită, mă. Așa raită, mă. Așa raită. Așa raită. Așa raită. Așa raită. Așa raită. Așa raită. E, halqit, të vendosja halqin të lutem, nu se i me dashu. Se me qdo gjë bëjmë razi, qka të më thot kem ne u në dojmë. Po në qovë se ti nuk mundesh e shpërhap unë për ty. Jo, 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 ta mam puna ty të të lehë, në këtë mosh. Sa shish me qenë ka bere, shumë, për ti le pirë gjishta. Jo kësha preferu, që të kosh në shtëpi, spaku, spaku, që do 2-3 dit, me angër nga një që si pite. Se miza që të i ka. Mirpi gishtat për e mire, pra që kështë ndërruar, që të kryet kjo dhe të vendosit në fur, në shkëm për shërimi një blok marketingu, dhe dhe këtemi për shërimi. Që është bërë që është e mirë, para ka mirë, va, shëmë dhe ma këtë të ishte. Po jam e mirë, jam, jam, jam. Jam, jam e mirë, jam, jam e mirë, edhe jam e mirë, o për vetën time. A he. O e shtype. Ashtë, që t'ja hoqin, mere petën tjetër, shtenë në furë, o ne po shkep e këshyri, ko është e këtyrë mu. A me që t'hash, shtë ashtë e përbërë. Që t'i përsh Nuk jem të dosh me ditë. Qëta është bote e patë me kryzu. Hej! Fale. Kamera, kamera. E, pa, pa, kamera e doshë dhe, ja, është duke përfundua dhe rënin e fundit. Dhe rënin e fundit, edhe, pa, shtaj futet në furë. Për e piko në rrëth 20 minuta, përfëndan. Përfëndan, shë. Edhe vesh e buft një. Pra, unë jam duke shkuar në salon, të... Salonit? Të salonit, për shkaj në salon, sepse kam për të shikuar... Dhe ju që ndroni me mua? Të vilizar, po ju që ndroni me këtë. Këtu. Faleminderit. Lusim fëmijet, mos të shikujnë papranin e prindit të se kujdeshtore që shflajnë për natën. Ton. Shihemi, të dashërej në mëshe ime. E dhonë të vjera ime. Ndi dhe qëmë, të bëfë shafëndë në balë. Amin. Dhe, ja pra, edhe kjo është pita e fundit, ma në fond, valojnë qëre njerës e shkoj. Ma vjerë keqe, ma e pushtër. Nuk egziston rruzull të këso. Qka më banë kjo mu, ju nuk pisheni këtu. Më ka përfyti, maltretan, ma hen ka cilet. Nuk di, veç zote e din qka jem të uhekone. Kërkush tjetër nuk e din.
Kërkosh, do të me prish mërë edhe me burë, pushtin mërë gjithë shka me bo. Qyre, me zërë, kesh të shku të familja jemë. Mështini me qitë pitën me zërë, familja të më pritë. Zërë të pëmgnojnë. Pëmgnojnë zërë të shumë më ka kopë unja. Zërë të e qitë këtu pitën së përdi. O zërë që është këmë gjithë të ua. Fajndiri, që me meritaj. Meritaj, mu më shme më lavdu, mu kënë që me lavdu. Ja, s'kam kërë, pas me ti që të të ndite. I në do, si të u me dhe gjire. Pe që në për dhe i zhifurë. Dhe... Jo, në diçka, qutje dhe zhifurën, hajt, lëma mu këto, hajt. Ku shumë me dhe i zhifurën, ha? Qutë me dhe i zhifurën, ha? I qutë dhe i zhifurën, që... Ku shbi, jo në me dhe i zhifurën, sa gro. Qumë re hecë më shimë shërdati mu, sa? A me t'ka dzune që shbërë? Pra shiko e shtenderuar, e patit mundësin që ta keni në ekranë të uja për herë të por një kafsh egzotike, që nusha ime, që dhe me thonë është, nuk kam fjallë për të, nuk jam duke ofenduar, mirë po është një sorë e vërtit, ku gjusë është kjo që është ajo e dragashit, ajo që ke shpirtin ma hanë, kjo pet ma sabalull, ma pëmënuna me të, po kjo është shorojk. Kështë të që ditë në shpetaj me thash ku jam, me këto kamira, më një bubë dolli u kamera, edhe ja keni me hongër bëk me mu, po valoj, si për keni nirëve këtë me më këshyrë mu këtë, me më rritizu. Ti që e monë tonin, ti shanë, që shko kush me mojtë, e të një të zoni keqë. Edhe, ku morë kritika për ty që për mankun, shikushtë, për më dhejnë po bërë kërë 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 kërë. Me shka për e vratat, më në kërëfran. E, shfar nusëm kanë rohë, vish, unë jam e vetë mja nusëm butë, që... Unë jam e vetë mja në unë butë, që i ka nusët ma të pushtë rëmë butë, do me thënë, unë e vish nusë shkën posë në fogë, dikë që më kishë pa nëmë. Nuk e di, do me thënë, kush më ka nëmë mu, kjo është e fundit, ja qes petën edhe e krymit të. Në me thonë dhe që dhe. Pja qes edhe shta që atë, ja qes me krejt, ja është për në që që. Ja është pja qes. Përdo. Përdo. Në shova 250. Kënë mëre? Kështë në uabit të nërë, në shova plo që nërë. Po të po dalë, dhe jepe po kënë shu 200. Po ka dalë, se nuk dita. Ki gati? Pa eve që edhe gjish edhe një rëpet edhe kryva. Allah ishte gjithë. Ame, tove. Pra shikus të ndëruar, gati jemi më përfondëm e vjerën tem. Uza, sa e mirë. Këto këtë vëllit. Kja rrugujen. E kam interesat për më kjeshet e rrugujen qitë. Po bra, edhe shtatë që këto të shka. E zë qëfar pite ka me dalë, pofësha, jëmëre, Allah. E një ka me dalë, a mu dëqysh për në gjonë si këngullurë? E një shori kërë ka shkërë shkenarit, kërë ka shkërë të i qëtë djath, dhe i herë ka shkërë dhe i qëtë shumë djath, e dhe qëtë djath e në komplet, që e kuna. Hajtë. Pa dalën, kam helë mu. E, o fe ju? Ju, brësë. O, no, shë, po, pa shë zhutin. Unë është qëtar, ju më hupë kajtë, që pa kam shkenarë. Këfe ju, është pa shkru në shkenarë asenë me. Këtasë. Pi që ofe ju, në ka dorë për duhe shkejtë. Këtë ka me në lauzimi o martu, këfe ju. Dhe që dhe shkët të njështë në ka me. Vesh në e në mitë, njështë unë e martu, një më shtë. Dhe, vesh unë e shkëm në vlogë. Dhe në thokë. Në thokë. Shkëm në thokë. Aj se delë. Bëllë që unë herë që dhe kërshot herë diko. I ka dy në foka. Dy në foka, po. E krejt e qitë, a? Pa, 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 dhe të me e qitë edhe një për një. Sma le pak, më fëndë se kam qek me kërku kështë. O t'i hongë dre që i gishtë ata shyshër prej këpetën ata. O, Allah! Që shtë pëllu? I shola e ka lollë kamerën. E fundit e shikë. Shikus të ndëruar, pra? Ta shkjo është peta e fundit.
Ja i të kish, e kish, kështet në kamin. Po zdo që shpon të ladit i në shta qërpe, si rëllita. E kje rita. Qërë, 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 qërë. Edhe pak zhiti e më pjaqesh. Haj, që tje. Edhe e përkrymna. Haj, u kry, bo mo, 75 i qitën të. Më thak ti qita one. Lë, lë, mami, mami. Kam i rë shmo, e ka gjej. Jo rëse mirë kam e dojnë. E fundit është. Po që soja keni se fundit e fundit? Shkom pa jene. Shkena listi ma ka shku që tri herë me dhënë e fundit, tri herë dhënë me dhënën. Qa pëm qëtë për tohtin? Që herë? Më shën ka për mu? Kujna më pjanë vitë zonën dhe. A di shë... Hej! A ki me mu? Hej, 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 nuk jo në largë. Lak të një shëtë. A më dhe mi provu vish një herë? Kanë. Hajë. Kanë me provu. Që që është edhe do djath edhe pitin e fundit edhe. Gullë, sa, që kaj në tu? Për përfëndaj. Hajë. A mi shpja që është? Hajë, përfëndu. Jo është bërë mja qitë mi haqë në gjishë. Po me pjaqës. Ti shmuj. Ti kujdes me to. Bëj kujdes, bëj kujdes, nga banania. Aja nga abdes, ha? Po, ma abdesje. Ku ma të timit e ka? Po bjen të u, që është të kluga zhutet. A bën mi provu? Po, po, provoj. E fundit! Është e fundit, lam të mira. Jo t'ish mund të jeshej, t'ish dite jo, të dashurosht. Ashtë përbohën kanalë ta? Abonin? Që lepo është ta? Merë. Abonisht edhe njëherë? E po, bë. Këthema, këthema ftyre. Zdendje, merë tash, që. A me shtim furë, a për pje, ne, të të një. Në furë, në furë, në furë, bëta dhe icë, hecë. Hajë. E ka me shëtë dursë. Ajde, bëshmila. Insha Allah, hajë. A baj lotre. Lje mëre, e pja mëre kukle qikë. Hajë, bajnash. E pja mëre kukle qikë, është mëre bodol, mëre. Për e kështë kjo qikë? Ha, kjo qikë a këti këshisë. Shego është pinë këto mas njëve. E që e kikëta? A pa shuqe? Që shme në shuqe, dhe që e mirë është ta këmë që e gjerë. Shme gollë, unë e përme po shuqe. Që shme shuqe, halë lumere e mas numere zote vërëpme. A i shkullë. Pa shakështi dush me po s'pinë tënë, të shku në shkullë me të, të lunë halë me qika. E dhe kikëja është këgollë. Ka ti... Oj, kuku! O kena mu këna është ongër! Oj, kuku! Oj, ta hongë, Qysh mere ki ka u pitën kështët? Qysh mere në... Bismillah! Qysh mere bismillah që një orën e këtët? Më nëhëmin zërrenë... Qysh me të pjekë po halë? Kon mëre me pjekë, qysh e ki bo zë kështë kaftë? Se me pa përpejë... Po pjekë, ta ishko në zëzë! Për që ke Afrikës kjo, ish pa kënë zëzë! Që ti dorë të dhe? Dorë të kënë, që që e ki bu? Kërko i herë? Që ti dorë të të herë? Ate ka ka? Shkat Marokën. One nuk e ha, nuk e peki. E han edhe veta ka mu, bile. Maj, nune one jo prej që ta. Në të hongë, tha mos të hongë të po theli. Ma vo në të është atë. Ate ka ka kallë, po. Jo, shumë e mirë është të kupar. Ja, kërku edhe herë. Në veqë arra shtë të shesh me së përdo këtë që o kallë, pa. E ka ka pite, në? Ka e ka... A o kallë, a o kallë, a o kallë. Pa hiri aksidentalisht! Ta kallë zut i shpirtin që vëtan shumë të majtë në neqesh. Ta ndë, pe tu që që të amë? E, më shëtët, më shëtët. Ti shpirtin së dhunësh. Luna, luna. O ti djoj, pa që më më kërë pitja, ko eqë? Që ju thash, ku të bëtë pitja hani. Hajde dhe jo, ko shë masha nena. A ti hajde bëtë pitja nena. Heke, heke është të nëtë, heke. Heke më shmallet djetë, heke që me nujnë. Heke. Hajde le dhe ti! Po lëla hojna shida. A pjanisi, a pjanisi? A me që pjanisim të unë që të ka pa. Zgatë edhe ti dure kamera, avan, le kamire një ka qëtë, habo.
Hajde. Se betu do. Hajde. Hajde. Hajde da hašu će ama. Hajde na bok. Amo pet. E paš na škri. E paš na škri on. Oh, yeah. Petite, voilà. Ah, moi, le plus, moi, mais tu. Je suis pas dans ma roue, gars.